Hola, divina. Hola, querido. Ti quiero pasar un día con mio clubo serio. No, perché tu non quieres Porsche. Io non quiero Porsche, pero quiero gomari e mushka. I a i a. Po hajdeni pra se kemi punë fshati. Dhe sa dhe Edhe gjysmë ore. Gjysore. A e ke seriozisht? Po Po kjo është shumë e rëndë shporta ime, nuk e mbaj dot, u lodha, në për lluc, në për balt, mere këtë, nuk e mbaj dot. Ma ju, sa problem. Kujdes. Uj, se më rënë. Ua, që të bë, mërë burr? Hajde tani. Aldi, a mund të bëmë unë rështruja jote? Që të pasë. Hec, o Kristo! Kujdes, budallë! Iu! Qa ju, shi sa bukura më Kristo, në Aldi, natyrë. qa është kjo, nuk më pëlqen. Ferma, bro! Po nuk është si që mi imagjinuar si në filmat meksikan. O Kristo, jenë vaqar, qa film meksikan, natyrë, kodra, qa do Aldi, mo? po nuk pëlqen ajo me mushama blu, nuk më shkon me fotot me veshjen. Po tash qa të bëjmë të ndroj mushaman? O, Dea mund të ndroj mushaman. Kene një ngjyrë tjetër mushamas. I don't know. O, Dea nuk më pëlqen. Hajde ikim tash po më zbateka. Shife kali, unë princi, princi kaltër, marrën pralla, bëhet, jetojmë të lumtur. Fermeri nuk është sot, kështu që fermën e kam unë në dorëzim. Super! Që të bëjmë? Si fillim do të nisim me punët e fermës. Punët, nuk kam marrë për qef, nuk kam marrë Hajde, nisim, hajde, Kristo! Kam marrë për qef, kam marrë për foto, nuk kam marrë për punë. Hajde se do të bëj foto të bë punë, hajde! Ka ngec? Po, ka ngecur një herë njëri me O, Shumë i vogël! Qa është ky kec? O, keci beba! E, u bëm pesë tani të gocë. A mund ta marrë me vete? Merre, merre. A mund ta marr dhe unë një 10 bëhen 10 beba dhe ju Unë do keca marrë beba? një kështu. Qa, ky marr? Uj! O, bo, bo. Mos qaj, o jeta Qa kemi? ime, mos qaj! Ore, mos do në cicere. Bjere pak, bjere. Do me pi cic. Të do A, cic. qa i bën? Hape gojën, hape gojën. Qenë ka mashkull paska dy copë më duket. Jo, o, nëse po Qa qaj! është femër? Aldi, Qenë ka se po femër. qaj. Është femër. Po qaj! Si do m'ja vu emrin? Quaj. Beba. Beba! Okej, do ta quajmë Beba. Okej, Maja. Ca Beba. Veni flok mrapa se ta po të ban në halë. Sa ime, sa i vogël! Mos qaj! Kristo. Ma? Ma? Sa po tham? Ta ma! Ta ma! U dashuri the ma! Ta ma, mo! O jeta ime ta ma! Ta ma! Ma! Dea, Hajdeni. qa të bëjmë, Dea? Si fillim është puna e parë që do të jetë pastrimi. Hajde shko me karrocën. Një, ika. Nuk dua të pastroj. Qa të pastrojmë? Të pastrojmë... Si fillim do të pastrojmë plehun. Leo, do më thë ka kërdhi. Po, ka kërdia. Dhe njerëzit bëjnë ple, po se përdorin, ple hynë përdor, ti dhe si dhe... Unë nuk prek ple me dorë. Kristo! O, Kristo! Merë lopatën, se unë do ta mbledh, ti do t'ja. Ku është lopata? Ku i ke? Merë lopatën. Merë edhe karrocën. Fute, fute. Bravo. Kristo, si ta kem një kyt? Tani shkulle. Tani shkulle. Dot! Dea, jepi pak men. Ngreje, Kristo, ngreje. Pranova që të pastronim, ti shkon bën garë me dhit. Shife si ta kam pastru krejt. Pesën e Hamiltoni, shife. Dhit ndihmon për të pastruar, ose merr me dhit. Dea, stili i ri është kështu, edhe do t'i bëjmë rreth. Maje ti ndon. Hajde të dy bashkë. Hapo Kristo! Pastro, merre lopatën. Jepi, hajde, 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 hajde. He, jepi këtu, dili, dili, dili. Maje këtë ndon. He, hajde këtu. Kape këtu, që ku janë? Kristo! Hajde, baneti. Këtu. Te iku frika, po knaqesh. Po! Po knaqe! Do, jo, do dashuri, do dashuri, do kështu, hopa, hopa, shife, shife, hopa. Se mund të kem dashuri kur po pastroj kakën. Ndritëm tani, do ikin t'i mbjelim. Okej, I mjelim. Po. Ju! do t'i kapim kështu? Po. Hajde. Të erdhi dita mor Don fakir i Lezhës të kapësh dhe të mjelësh gjëra. E, moj Kristo, ku kam mjelun. Që bëhet është, dhe kap këtu unë, edhe e shtrydh. Po. Po ti Kristo di? Jo. Kape, kape. Të dashur njerëz, ka dy lloj dy lloj qumështash. Qumështi i ftohtë, qumështi i nxehtë. Do të thënë, nëse doni me porosit macchiato, ky është qumështi i A nuk nxehtë. i dhëmbin I shkëtrëngë? dhem, i dhem, po ç'a ti bën tash? E duron. Oh, budallë. Rrise e. Po këtë shumë. Ja. Oh, e mësova. Wow! Oh, sa i nxehtë, Ai kishte nxehtë? Ai nxehtë. Do dal pak andej? Macchiato i nxehtë. Po ti sekond ti biç mu si port. Shive, shive, shive. Opa! Kape, kape, uli ti. Bravo Kristo, bravo. Po nuk po nxjerr shumë shumë është. E, gjë këtu, do të të shes 3000 lekë kile, marr vesh, duhet me na nxjerr dhe 2 kile çum, se morë vesh se do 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 të hamër krejt, do të hamër, merr vesh. Do ta prej mustaqe, ti prej mustaqe, ato qit më shumë. Prit ja shkun gjithë shumë, shi. He, ato ar. Kape. Aldi po foli me dashuri mor burr. Të lutem, të lutem. Aman, e di se ke vështirësitë e tua, di se Thuj fjalë të ëmbla. Kur s'pash ti, Ashtu. kur pash ti zemra më bëri bam. Se di se që ndjeva diçka këtu. Shpresoj të dëgjosh. Se dashuria është reciproke, nëse ti më Bravo, dëgjon mu, bravo. po. nëse ti më dëgjon mu, do të dëgjoj edhe unë ty. Bravo. Nëse do të vi dita mu hangër, nuk do të ha. Aldi, Po. po më pijet macchiato. Po ti ti macchiato? Po. Me qumësht bio? Po. Okej, qetë po shkoj marr kafe. Po shpejt sepse po vjen babi, kemi edhe 200 ditë të tjera. O, 200? Po. E solle macchiato. Po, kena dhe një macchiato, që i- kena 5 minuta pushim. 5 minuta sa, sa të bëjmë macchiato. Jepi, shtrydhe edhe pak. Bravo, edhe pak, shtrydhe i herë. Avash, avash, avash. Ke lezet. Një figurat e sotëm, ke lezet punë gruaja? O, hajde mos u ta sepse kemi shumë punë. Erdha, erdha, qeta, sha, te, te, te e pimja fundja. Hajde, qona! Dhe, hajde, hajde. Tashi ne do t'i bëjmë një surprizë Kristëve, ka pas ditëlindjen dhe do të do ta ftoj në një kështu, në një kërcim. Do bëjmë një vallëzim romantik mes dive. Je dakord, do më ndihmosh? Po. Më pa ditë e parë, eh? Okej. Në rregull. 20 litra qumësh në ditë? Qema? 20 litra qumësh në ditë? Një. E, e pra, një litr. Thash 20 litra një vi me hap fabrik. Kristel, erdhi momenti me të ftu në një vallëzim. A pranon të kërcesh se mu mor dhe goj se kam dhe emocione. ro. Pranon ta bëjmë një vallëzim këtu te miqtë tonë dhi. A di ti me kërcy vallëzim? Po, ma mirë se i dhi di. DJ Goat, anuloj ato. Muzik DJ! Jepi. Tim. Unë dhe ti. Që ndam vetë një ditë kam shah. Duke thënë se sa Kujdes, kujdes, qow, qow, o budalli, qow. Ti Që ndam vetë një unë ditë kam shah. Duke thënë se sa jemi të Sa njëri Tjetrin e dua Unë do dhe ti Unë dhe ti. Hajde një Dil moj Zëri jashtë. Jet. Hajde një Hajde, Adi. Të mbyllet menza për gjysë ore Veni du, veni du këtu. Po. Hajde. Shkoni aty. Po ky i vogli, hajde. Po Aldi, po gjynaf ti hashi sa të mirë ja. Si mund ta hash këtë kur të rritet? E, kur të rritet. Kur shkon të porosit i mirë. Jo të harme si i ban. Hajde Dea. Dea ku do t'i hedhim tjetër? Dhe atje. O Kristo, pa gjynaf o Kristo. Pa gjynaf. Oj zemër. Jepi këtu, hi, t'i hedhim dhe këtu. Hajde, erdhi misri. Erdhi misri. Jep dhe guri vërg, guri vërg. Mos e gjej te byqa, sepse ka për ta bërë kaq. A ki pa videoklipin si ja ban? And the booty work, twerk, twerk, twerk. A e ke Jepi. parë atë? E, i kam pa dhe unë Kristo, do ta, do ta bësh dhe ti? Luje, luje. Luje, byqe, luje. Po mbej gjumë gocë. E, si sa disiplinum janë, e? Dea, hajde, qa pune tjetër kena? Si si? Hajde, Qa Kristo. pune tjetër? Punë. Tani nuk kemi asnjë lloj pune se nuk di bë asnjë foto. Do më bësh foto. Mere? Po ta ti krymi të gjana? Mere. Bëj disa foto, Aldi. Bëj disa Po foto. ti krymi tani. të punë shpejt e shpejt. Po është diva tani, i ka nevojë për foto. He. Bravo, cowboys, maje rripin këtu dhe shifa ne në profil. Futu, futu dhe ti, hajde, hajde dhe, hyp si për karrocë, ti rrinër. Yes. Bravo. Maje ti, wow, wow, maje kështu, tërheci, kamin kështu, opa, se ti mësoj dhe unë. Mirë më mësu punë të fshatit, më mësu dhe me ba foto. Bravo. Një, dy, ua, classy, opa, edhe pak, e kemi, edhe pak, fol me dhin, fol, jepi dashuri dhis, jepi emocion dhis, jepi emocion, e ndjen aty, e nuhat, me rrerë, mushi më shkrit, Të shkallë. Hypi veni kam të sipër. Opa, e bukur kjo. E bukur kjo. E bukur kjo. Fiks me peisazh mrapa me bajgat mrapa. Ti the barkun. Opa, e kemi. Bravo Dea. Shiko kamën. Haje kamën. Fama. Leni, e ka dal diçka kështu për dam, për dam. Aldi, po këto janë të tmerrshme. Po tash unë s'mund të të zbukuroj jo Kristo, ashtu si je del. Ti bën ata ashtu Kristo. Pas... Mundësia jote e fundit është të bësh fotot e pikniku se këto mi ke kapur skandal. Skandal! Do ta përmirësoj dorën. Foto nuk më bën. Çfarë të kushton? Çfarë të kushton të bësh? Dhe ato që më bën, mi bën me dron o burr, ti je 2 metra. Po ç'a me të bën tash? Po si ç'a me të Do të mund zgjat me bukur ule telefonin poshtë. Do të mund zgjat. E ha. Boll, o Aldi boll. O Dea, o drit, o bukuri, po si je më ti si vajza male, më hajde të baxhaxhi Aldi, Si ne gjë me hangër. Ai. Don marmalat, do reçel. Jam shumë e lumtur, ky është pikniku im i parë. Për zotin o Dea me t'i ble, me t'i ble tjerët, edhe ti veç me harë, për zotin dhënë shumë i lumtur do isha. Urdhno. Ha, mushe barkun, mos na thush nesër mas nesër s'na va Aldi me hangër, Po Aldi do me ma do hangër. bësh foto pastaj? Po, ç'a po do ta. Foto në për peisazhe. Ç'a do ti Kristo të të gatuaj ndonjë gjë? Do Dua të të pak gatuaj këtë biskot keci. me reçel. Këtë keci. Jo more. Ha? O, je Don të të bëjnë tani, proshutere. Ore, do t'i bëjnë proshutere. Veç, veç ja heq pak anën e majtë, don. Një sekond. Qa? Ti vë një fjango, të ta bëj si keca beba. Fjango vogël roz. Baja veshin kështu. Ti fuli veu. Një ta njime. O të shuria vogël. Dea, ki ke vune herë në i keci ti fjango? Jo. A shef si jena të parë dhe të veçantit ne. Andale familje. O qa bukur. Ç'do ta bëjmë? O shpirti im qa bukur. Edhe vitin tjetër, Aldi mos e prit atë sepse është gjynaf. Gjynaf, gjynaf po. Mbaje ta kapim veshin. Kur kërcet bërxolla, nuk është gjynaf në darke për fitri, e? Nuk po të keq trajtojnë. Teke. Falënderoj. Shifemi në shtator, 2026. Te restorant Dituria, aty ku mishi i gjinjit, ke lezetash. Ore ti! O dashuri! Si me më bëjmë me dorë të ta Si kamës? me fjango! Si kënga jon! Këta beba. Oh, Se e bukur. Atë ketë me të bërë quren pak këtu me të lagë që këmisha. Jo. Shpirt, po flet gjumë të mami ti. Bjer, Unë bjer se. bjam dhi. Ma bjer mu, ma bjer se e, e ve unë gjumë. Jo, jo. Mami, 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 mami. Ju nuk dini fare të merreni me punët e fshatit. Me thënë drejtën, o Dea pata shpresat e Kristullit, se Kristulli ja tip katunare fshatar, thash këno. Kur u bëre edhe ti, more don fakiri Lezh, na i cop ishu në Lezh. Më thosh mu katunare. Fakir. Unë marrë 600.000 lek rrogë pa taksa, o bo psa i kam me, marrë 600.000 Jo, lek jo, më rrogë. keni zhgënjur shumë. Po, si- Unë apo ky? Tani nuk e di se kush është katunar nga ju të dy. Aldi, Unë katunar. është nga ishulli i Lezhës. Ha, e pezin gjirin apo se pezin gjirin? Ti rri mirë Ore ti. ti jo goca muhabeti mirë. bën. Bëj unë punë shtëpi, unë diva. Na mbytën divat. Divat se kur hanë të shtëpia mishin, kur e shkyn bërxollen, thonë një po, si erdhi. Pusha. Ma se se ju. Dhe se ashtu për kokën. Po i se hap 500 gram mish në përdasmë më thu mua. Po i marr. Dea, dhe tona janë të me? Of, si po mi? Po, Aldi. Dhit. Ai më U, jo, ku të mos maj men? Hec e ti, hec pak, hec. Hec e Dea, Dea, hajde, hec, hec pak. Ora, kaq larg kanë me hik ato. O, po, po, i prisha punë Po, hajde babit. për t'i kapin pra. Hec e fije, Kristo. Dea, hec pak. Hec e fije, o Dea, hec pak shpejt. Të janë 200 li, o Kristo. Po, hec e fije. Kaq larg hikin për herë. Nuk e di. Po si se di, po se di të ti kush ka me dit. Pro, sa i kanë ik 50 dhi, 100 dhi, sa ban një dhi? Sa bën? 500 euro? Po që, po, 20.000 euro dhi, jo plak po ecni si je. Hajde Po një. hajde prapë, o Kristo, se sa normale. Po qa të bën? Po pse se mbyllë derë, mbyllë derë o kërdet, mbyllë derë. Dore ti i fundit. A ke me sunë se shtja jote? Dore ti i fundit. Se dola unë, ka nik mas kodre. Po shto kur vje për foto, vje për foto ti. Do me dale bukur. Hajde kap dhit aty. Një detyrë sa një robi, një detyrë. U sa u jova. Ka me taka, nuk eci dot. Kanik, kanik. Rrini tash, hani. Hani sa salciqe e budalliqe. Kam faj ju si- që vi me ju. Po mirë më ideja se tash ja deshëm i hupne. Ajo Kristëlli e la derën hap. Jo, le ti derën. Ti e le derën hap. Le derën hap. Ai kush doli i fundit ai e ka faj. Mos e ke lënë ti derën hap. Jo. Ti e ke lënë. Unë kam dalur. Se janë ngec vajzës, as vjezër i harro ve derën. Po ti si as me dal me dhi nuk je, ashe qa robi, as me dhi. Ti ta merr mirësi për dobësi. O Nuk e di paguaj ti shit shtëpi në Lezhë. Nishu. Tani çfarë të bëj? Çfarë ti them babit unë për ditë? A qa ti thojmë? Ti thojmë kena dal me dhi në mal. Ora po të thua dhiti. Mos u merrni me mua bete koti. Hajde shikojmë se ku janë dhitë. Kjo na duhet. Ta let Kristërin dhe si dhi. Kristëll dhija. Hajde tash merr përgjegjësit, hajde merr përgjegjësit tash. Edhe burri ka për thënë, ai mund ka me më vu fajin, se s'ka për ta vu ty, thotë, ki vajza uj ka me make-up, thotë, ka me bë foto. Këtë pa lidhje. Hajde tash justifikoj burrit tuj 300 500 dhija sa ishin zoti ditë. Hajde, 50 milion lekë. Mua, nuk intereson njeriu, mos u shqetëso se do i gjej. O Aldi, Po, po Aldi, Aldi, qa qa do Aldi tash jetën, E. kanë humb dhit mal. sa ato humbën se humbën, të lutem, a do ma bësh një foto me pame nga liqeni, të lutem. Qa foto mor, kanë humb dhit o shok. Po mirë më e bën një foto se do t'i gjej. Kanë O humb dhit. A ke Kriste, na kanë humbur 300 dhitë, duhet t'i gjejmë e patjetër. Qa merresh me foto tani? Po është liqeni, mos e vi t'i gjejmë, liqeni se gjejmë me këtë pamje. po dhit me Kristës. Kristëll, nuk vinë vetë ato. Hajde tash që do me bë ti më thu fotot, un kam hallin e tjetër. Sa dhi janë? Ku di un sa dhi Po janë? një e ke. 300. Çe ke harrua tjetër. A se more? Jo, e lam të pikniku. Po si e le mor, harro derën, harron dhin, ç'a të bëjmë Po ta? e lam atë të voglin të pikniku. Po ku e di unë mirë, tani? a- Nuk a ma kanë keni lënë mua përgjegjësi. A kanë humbur 300, Po. e kemi mbi 299. Po pra, pa të 299, si do t'i bëjmë? Shi Që do- telefonin, ti dy kemi. Po ç'a telefon me telefon thy ma Tani as? ju e keni përgjegjësi se jeni më të mëdhi se mua. Po s'do ma bësh të përfundim. Po ç'a foto mor, po hajde se kanë ngel keci i vogël aty. Nuk kemi nevojë për Mirë foto, që pa humbe, edhe rrezikove jetën e 8 kalamojve, 8 episode, humbe edhe kecin e vogël E tani. hupa unë. Ti e hupe. Pak, pak se kemi një hall, tani kemi edhe hallin me foto. A, Kristo, me hupen dhe qingji i vogël nuk e di ç'a Po do. jo mos aty do jetë. Po Që, ndoshta. Shiko, shqyqyr. Ua, Shqyqyr, i lajmi mirë, shiko. Shqyqyr. E ba, po flish. Ha, tani gëzohu për ato. Dashuri. Kishim gjetë ato dhi. Ku mi gjeta? Te, shqyqyr, që zoti me ty, sot Po të... mirë, i kemi 299 tjera. Ku i ke mor, ke një, jo 299. Po flet beba Ke një, o Kristo, duhen edhe tjerat. Ama burr tani çfarë stresoj se nuk vjet njeri dhi s'ka Ba, ngel. stop, Kristo. Gabimi i parë është se harrove derën. Aty dolën dhit. Nuk e harrova unë, e harrove ti. Nuk ka puna se vjedh kush dhit. E harrove Hiken ti. dhit. Gabimi i dytë, tjetra, hiken dhit. Gabimi i tretë, ne nuk i gjetëm dhit. Po s'është fajin, isha me taka. Gabimi tjetër isha me është që ne, taka. ne po rrim kot dhe s'po japim zgjidhje. Kristo, Jo, ndoshta vin vet. Ose pse ti marrin babin tënd telefon e pyesin. çka ka për ti baba? Unë jam e frikësuar kur ti thot Aldi, sepse mua për, më përtet. Po ti thosh ti, babi. Që, unë, e mora unë përgjegjësinë. Harro derën ti. Ç'po kam unë me fol me burrin e Por unë? kush e hapi derën? Po se hapa unë, mor. Nuk e hapa unë, mor njerëz, e keni harru ju. Alo? Si kalove, babi Deas? Si jeni, po? Shiko se tani ne na ka ndodhur një kështu një pakujdesi e vogël, jo ndonjë gjë me rëndësi, po thjesht tham që të të vëm në dijeni ta dish, na kanë humbur 300 dhi. Do të thënë, shiko, jo 300 dhi, na kanë humbur 299 se një e gjetëm. Do të thënë, ky është një lajm i mirë. Hapet puna, nga derën hapur, harrua derën. Jo, do të thënë, puna ishte kështu, unë me Dean po iknim dhe Aldi ishte mbrapa dhe duke qenë se është pak i papërgjegjshëm, thjesht e harroi derën hapur, kupton? Ka problem, janë qenë të shorit për shpellim dhe i kthejnë ato pa problem. Ah, okay, super, super. Çfarë thot? Në fakt ne dhe e gjetëm një dhe po e ledhatojmë, po e rrisim me shumë dashuri që kjo mund të bëjë të tjerë, se është dhe femër. Po që shumë mirë që vikan vetë, sa mirë. I keni rritur, i keni edukuar, i keni edukuar siç duhet. A thash, a thash, humba një foto Instagrami për 300 dhi pa lidhje që do kthehen prapë se i ruajnë qenë të sharrit. Prej te humba foton e Instagramit. Bravo Aldi, bravo, bravo. Do me thënë me ik prapa atje. Avash, Me bravo. bë 10 kilometër anej. Po çfarë vish? Shyqyr si i gjetëm, rëndësi ka se u kthyn Jam Kristo. veshur shumë bukur, do të Rëndësi bëja ka, foto. rëndësi Do të ka bëja u kthyn. foto. Rëndësi ka u kthyn. Hajde se lulet afër i kemi. Shkojmë Nuk aty. foto me lule, dua foto të liq. Het, qo pa. Qo, më lidhi gjanat, lëvizim.